Fjallët që janë të lakuara ose të zgjeduara më parë duhet të gjenë fjallën bazë. Për shembul, miqtë, kam punuar, e bukur, duhet që. Emrin ta kthejmë në trajton e pashquar. Numri njëjës, rasa emrore, për shembul, miqtë, mik. Foljen ta kthejmë në kohën e tashme. Mënyra dëftore, veta e pare, numri njëjës, kam punuar, punoj. Mbi emrin e nyshëm, ta kthejmë në gjinin mashkullore. Panyje e bukur, bukur, të gjejmë fjallën bazë të emrave e të foljeve që janë në ekran. Emrat pleq në emërore, numri njës bën plak. Emri miq, mik, drem, djallë, gratë, grua, lumentë, lumë. Parqe, park, fiq, fik, rathë, rreth. Të shohim tash foljet, si bëjnë në vetën e parë, kohën e tashme. Folja, këndoj më, bën, këndoj. Shkruam, shkruaj. Pastroja, pastroj. Vizatonim, vizatoj. Marim, mar. Do të shisni, shes. Do të takoj, takoj. Shikova, shikoj. Pra, fjalori është një burim i vlefshëm dhe i domosdoshëm për të zgjeruar fjalët e një gjuhe dhe për të kuptuar më mirë kuptimin e tyre. Rëndësia e fjalorit është pashmangshme në disa aspekte. Është pasuri e gjuhës, është një thesar i gjuhës. Së një vendi ose kulture duke përmbajtur një varg të gjerë të fjalëve, shprehjeve dhe temave të përdorura në atë gjuhë. Përmes fjalorit mund të gjejmë definicionet dhe shpjegimet e fjalëve të ndryshme dhe mënyrën se si ato lidhen me fjalë të tjera.